Vlezër dhe motra të nderuara, assalamu alaikum, shpresoj se jeni duke kaluar një ditë sa më të bukur. Pyetjen e radhës e kemi. Sa është obligim namazi i xhumasë për gratë motrat muslimane? Është një konsensus i tërë dietarëve musliman se namazi i xhumasë nuk është obligim për motrat apo gratë muslimane. Mirë po ato të cilat shkojnë për ta falur namazin e xhumasë, namazi tyre inshallah është i pranuar edhe ato do të kenë sevape për atë namaz. Arsyeja pse feja islame nuk e ka obliguar namazin e xhumasë për gratë apo motrat muslimane është për statusin që gruaja e ka në islam dhe përgjegjësinë që ajo e ka ndaj vetvetes edhe familjes së saj. Sikur namazi xhumasë ishte obligim për gratë, atëherë disa prej tyre kishin me pas shumë vështirësi që të shkojnë për ta falur namazin e xhumasë, posaçërisht ato nëna të cilat janë duke i rritur fëmijët e tyre të vegjël, ato gratë të cilat kujdesen për familjet, për shtëpitë e tyre. Pra feja islame është një fe e lehtë, e cila ja lehtëson jetën e njeriu dhe nuk ja vështërson atë. Për ato gratë të cilat nuk kanë ndonjë obligim, nuk i kanë fëmijët e vegjël, edhe dëshirojnë që të shkojnë ta falin namazin e xhumasë, atëherë kjo është e preferuar. Mirë po gjatë shkurjes në xhami për ta falur namazin e xhumasë, preferohet që ato të shkojnë me një të afërm të familjes të tyre, edhe çdo xhami duhet ta ketë vendin specifik për gratë që ta falin namazin e xhumasë, nga se edhe në kohën e pejgamberit alayhisalatu sallam ka pas gratë të cilat kanë shkuar edhe kanë falur namazin pas pejgamberit alayhisalatu sallam. Mirëmbetje.